Pra janë tjetër zdarëse nga E pra, edhe sot, sikur para 10 vite, domethonë kur ishte babi jem me 26 dhjetor 2014, tash u bon, domethonë, 10 vite se atëherë në 2014, në hinë në 2015, po tash është, domethonë, në 2025, të në të hinë në 2026, në që jemi të gëzum që i erë shansa edhe njerë babi jem për të në arë në vizitë, në vizitu neve në Danimark, ku na i ka gëzu e zemrët, domethonë se jemi të lumtur që ka ardhë dhe mundohemi që vllahun tim ta respektojmë në ato mundësitë tona, sa kemi mundësi, dhe t'i bëjmë ndere respekt, sepse është kënaqësi o lumturi kur një njeri në mërgim ka mërzijat e familjare, por kur të vinë familjarë, domethonë s'lodhmi edhe jekmi ato mërzija. E falenderoj nga thellësia e zemrës që më nderoj dhe nuk na i kthej, domethonë, atë mirësinë që deshtëm t'ja bëjmë 2 vjet na viziton, por e pranoj me plot dëshirë dhe erdh, edhe ne jemi të lumtur o krenar që na ka nderu, Zoti e rujt me familje, me grua, me fëmijë dhe gjithë çka ka për shpirt e për zemër. Tash unë po vazhdoj. Me fjalë tjera, pleqtë tonë kanë thonë gjithmonë që ku ka rrjedh nuk ka qare pa pikë. Këtu dëshmohet se familja jonë ka një traditë, një kulturë, një njerëzi, ka sinceritet që e ruan me shekuj prej fshatit në qytet, po ja dhe tani sot në shtetet skandinave në Kopenhagë të Danimarkës. Jam shumë krenar, shumë i lumtur që as për si vjet as që kam mendu se do të kam një plan për me dal dikun jashtë, por ja tani shfrytëzoj rastin vllau dhe me ftoj. Kështu që u obligova taman me i dhonë zër, gjithçka me lonë mbrapa, ndoshta diçka, po qefin vllajt mos m'ja prish edhe me njek traditën tonë ashtu si e kanë lënë pleqtë tonë, baballarët tonë, që muhabeti, njerëzia, izareti në familje, mu bon si çdo herë që shë ka shqiptari adet. E falenderoj vllaun, i falenderoj këto kunotën, e falenderoj mesat e mia, e falenderoj edhe gjyshin që kemi sonte prezent këtu, që edhe kjo pa një sakrificë, ky muhabet, ky mish, nuk ish ardhë tu, pra do sakrificë, do njerës, do zor, punoj natë e ditë, edhe që sot po shfrytëzojnë me vllaznin në me veti, unë e falenderoj së të epërmi edhe se sot i kam 74 vjetë, nuk e di mua kam ymër me ardhë, po kjo ka me me deri në kujtim në ditën e vorrit, unë këta mos me harrue. Faleminderit vëlla, faleminderit familje, faleminderit kunat. Mirë se keni ardhur dhe ja e Gjyshe, Zoti nderoftë edhe ty, edhe jam shumë i kënaqur, Zoti ju bekoftë, Zoti ju Dhe na jemi të lumtur me juve, të kënaqur me juve. Falënderim të kënë të që Juve shumë. e pranove ftesën tonë, nuk na refuzove, Zoti shpërbleftë që domethonë edhe ti ke ba mund me ardhë prej atje të këto për shaba, Zoti shpërblen, po na këta e batëm nga thellësia e zemrës, sepse gjithmonë kam thonë o pishman se bi se pyt kam babin më të madhin, pyt kam ben babën se o respektin du me pas gjithmonë sikur e kom pas për babën ashtu për Faleminderit, respekti qoftë edhe reciprok. Faleminderit. Faleminderit.